Aktori i famshëm Mark Bloom është ndarë nga jeta në moshën 69 vjeçare për shkak të komplikacioneve nga koronavirusi. Vdekja e Bloom u njoftua nga Rebecca Damon, nënkryetarja ekzekutive e sindikatës së aktorëve SAG-AFTRA. Ai do të mbahet mend në filma të mëdhenj si Desperately Seeking Susan të vitit 1985, ku luajti me Madonnën dhe Crocodile Dundee. Së fundmi u shfaq në rolin mbështetëse në serialin HBO Succession, dramën e Netflix You dhe Mozart in the Jungle të Amazon. Ndarja e tij nga jeta vjen pas vdekjes tragjike të dramaturgut të famshëm Terence McNeill, i cili vdiq në fillim të kësaj jave nga komplikacionet e COVID-19.